1, 2, 3, Maria vazhdon dhe bën kafe. Jemi të Olti Curi TV në YouTube për të folur për divorcin e fundit që tronditi showbizin shqiptar, sepse është dhe nga showbizi, sepse nga njëra anë është Neda Karafili, e bërë e njohur nga Big Brother Albania, dhe Ogren Balluku, vllai i Belinda Ballukut. Dhe nëse ka anë të çuditshme menaxhimi në publik i këtij divorcit apo jo, do e diskutojmë tani në narracionin tim, në ditarin tim në YouTube. Nga njëra anë kemi fjalët që u përhapën në disa portale për divorcin e Ogrenit dhe Nedës, më pas konfirmimi i saj në ekranin e madh të Top Channel. Vetëm disa orë më parë u mblodh gjithë vëmendja tek Ogreni dhe Neda dhe divorci, ndërkohë që mos u bë vallë kjo gjë për të mbuluar atë që do ndodhte sot në mëngjes, përhapja e dosjes nëpër të gjithë portalet e mundshme, ku merren vesh biseda të Belinda Ballukut me stafin e saj për sa i përket tunelit të Llogaras. Ndjekim siglën. Pse gjithë kjo e xhele e madhe për të konfirmuar divorcin midis dy personave të cilët janë bërë të njohur për publikun e gjerë shqiptar nga Big Brother Albania me versionin e njerëzve të panjohur. Ai ka qenë një edicion i cili është fituar nga një vajzë me emrin Ermela, por mes konkurrentëve aty ka qenë edhe Neda Karafili, një vajzë nga qyteti i Kavajës, dhe Ogren Balluku, vllai i Belinda Ballukut, e cila vite më vonë nisi karrierën e saj duke u ngjitur shpejt e më shpejt në shkallët hierarkike të politikës shqiptare, në Partinë Socialiste, por edhe në qeverinë e drejtuar nga Edi Rama. Por pse ky divorc menjëherë postuar, menjëherë edituar në disa portale dhe menjëherë konfirmuar në një ekran të madh, siç është ekrani i Top Channelit, sepse të bën përshtypje një gjë e tillë për vetë faktin se jo shpeshherë personazhe të njohur menjëherë sapo ndodh një gjë e tillë të jenë të gatshëm për të folur në publik dhe për të jenë të gatshëm edhe për të folur në një emision ku rrethohesh nga 5 moderatorë dhe pyetjet janë nga anë të ndryshme, të niveleve të ndryshme dhe të perceptimeve të ndryshme. Por çfarë ndodhi? Ajo që na habiti të gjithë është wow, sa shpejt Neda foli në ekranin e madh të Top Channelit, por ajo tashmë është pjesë sepse është autore e një emisioni në këtë televizion që është përputhen. Ndoshta dhe marrëdhënia me televizionin, duke qenë dhe pjesë e stafit të saj, ka bërë që narracionin e saj personal ta bëj pikërisht tek goca dhe gra, edhe pse na dogji pak ajo shpejtësia menjëherë, sa por hap lajmi në portal, menjëherë Neda doli dhe konfirmoi atë në Top Channel. Mos ndoshta ishte kjo për të mbledhur të gjithë vëmendjen e asaj që përflitej për kunatën e saj, Belinda Ballukun, motrën e Ogrenit, e marrë pandehur nga SPAK për aferën e tunelit të Llogaras, ku flitet se ka patur miliona e miliona euro abuzime, por të gjithë menduan se ky ishte një narracion thjesht i Nedës, thjesht personal, thjesht për treguar emocionet e saj nga ky divorc i kësaj martese, nga ku kanë edhe 3 fëmijë së bashku me Ogrenin. Por çfarë ndodhi? Sot në mëngjes, në fillim në telefonat ton, erdhi dosja, një pjesë e dosjes marrë nga SPAK-u që tregonin bisedan midis Belinda Ballukut dhe vartësve të saj në lidhje me tenderin e tunelit të Llogaras, dhe më pas këto dosje nga telefonat ton sigurisht që dolën dhe u publikuan në portale, dhe tani që po flas janë në vëmendjen e gjithë portaleve shqiptare dhe jo vetëm, ku fliten për gjëra të rëndësishme aty. Mos ndoshta strategët e marketingut të gjithë kësaj historie kanë menduar se duke nxjerr narracionin në Top Channel të Neda Ballukut që konfirmon divorcin e saj, e gjithë vëmendja publike do të ishte pikërisht te divorci, duke qenë se është një lajm showbizi, njihen edhe Ogreni edhe Neda, që shumë që Neda kohë të fundit ka qenë opinioniste në një emision të ndjekur si Big Brother VIP Albania. Ndoshta janë bërë llogarit kështu, ndoshta janë bërë gabim, por fakti është që ngjarjet precipituan shumë shpejt. Ishte 1 ose 2 portale që nxorën lajmin e divorcit dhe portale, le të themi, të një ndjekje jo të niveleve të Balkan Web apo portale të Jeta është qef. Ishin portale, le të themi, paksa në numra të vegjël, por që mori përhapje lajmi më pas. Pra nuk u morën portalet e rëndësishme apo mediat e rëndësishme, por ende pa u mbushur 24 orë nga lajmi që doli nëpër këto portale, menjëherë Neda nxitoi për te goca dhe gra për të thënë po jam ndar. Por ajo që na bën përshtypje është fakti që Neda tha që po jam ndar,
Ndër të tjera tha, jam dhe një grua që sapo kam humbur një dashuri të madhe, por pas pak minutash, aty te goca dhe gra, ajo tregoi se me Ogrenin ka disa vite që marrëdhënien e ka në krizë. Pra, me sa duket janë bërë, ose ka qenë shumë hutuar Neda në këtë histori, ose ka bërë llogarit gabim dhe nuk ka ditur të marrë një qëndrim real, duke treguar se aty ka qenë me një mini skenar, ndoshta, mund ta kemi këtë dyshim brenda vetes tonë. Nga ana tjetër, çfarë ndodhi? Foli për një moment shumë delikat, siç është divorci. Siç është divorci në një familje mes një çifti, edhe nëse kanë patur prej shumë vitesh këtë opsionin e divorcit, ato nuk e kanë bërë, pra kanë qëndruar bashkë. Ndërkohë kanë sjellë jetë 3 fëmijë. Edhe pse divorci mund të ketë ardhur tani, kur çifti e ka konsumuar marrëdhënien e tyre, sërish divorci mbetet divorc. Por çfarë ndodhi? Ndodhi ajo që Neda, pavarësisht se kishte shkuar atje për të folur për divorcin, ajo tregoi që ka edhe një libër për të promovuar. I dashur, ti je trap. Ky është titulli i librit që ka shkruar dhe publikuar Neda Balluku. Dhe pikërisht për Neda Balluku për emrin, pati dhe një konfrontim me Rozana Radin, aty sepse Rozi tha do vazhdosh përdorosh emrin e Ogrenit apo do rikthesh mbi emrin e Ogrenit apo do rikthesh te mbi emri yt. Dhe aty pati një moment ku Neda mu duk më e përfshirë se sa në momenti kur foli për divorcin. Pra, mu duk sikur më shumë kishe shkuar për të nxjerrë ato nervat e bartura me Rozanën, i njohim debatën gjatë spektaklit Big Brother VIP, se sa për të folur e trishtuar për atë ngjarje që kishte ndodhur, pra divorcin, thyerjen, fundin e dashurie të madhe me bashkëshortin që ka edhe 3 fëmijë. Pra kjo dalja e Nedës ishte thjesht për të rrëfyer divorcin, a ishte momenti në një çast kur ti rrëfen divorcin dhe mund ta bësh këtë në 10 minuta duke folur, mos pranosh asnjë pyetje, të ngrihesh dhe të ikësh në respekt të televizionit që të ka ftuar pasi ti në atë televizion punon. A ja vlen të qëndrosh përballë 5 moderatorëve që të bëjnë pyetje të ndryshme, siç i bëri Rozana Radi? A ja vlen që në një moment kaq prekës që do mbetet aty në YouTube dhe do shikohet edhe kohë më vonë nga familjar, fëmijë, e më the të thash, ti të flasësh për divorcin, por pas pak minutash të flasësh edhe për një libër me titullin I dashur, ti je trap? Apo e gjithë ky narracion publik, pra gjithë kjo dalje publike, gjithë kjo zhurmë, gjithë të tituj portalesh, gjithë ky debati me Rozana Radin, I cili u bë një moment kyç në daljen e Nedës te goca dhe gra, sepse u fol më shumë për debatin e saj me Rozanën në tituj sot se sa për divorcin, sepse për divorcin ishte folur pak dhe orë më parë, se sa t'ishte Neda në Top Channel. E gjitha kjo, mos është thjesht një tentativë që të flitet pra për çdo gjë, le të flitet për divorcin, le të flitet për librin, le të flitet për ti e trap, le të flitet e të debatohet me Rozanën një lloj si në primet e Big Brother VIP Albanias, vetëm të mos flitej për dosjen e Belinda Ballukut, tashmë ish kunatës të Nedës, nuk e dim pra, duhet menduar mirë dhe duhet parë se cila do të jetë lëvizja e radhës.